Apo duhet, jo, ne na duhet, duhet pa tjetër, na duhet dëshmia Ilir Beqës, ashtu si na duhet dëshmia e gjithë autorve kryesor. Po pa tjetër, po Ilir Beqën e keni aty, e keni aty ndërka. Edhe njëherë. E keni aty më. Mi pra po, ne nuk mund të kthemi në pikën X, se në momenti që ne jemi rikthyer të gjithë si grup, se kishim 34 ditë mas ndryshimeve që bëri edhe gjykata kushtetuese, ne jemi rikthyer aty për të vendosur rend. Pra ju nuk e doni, po se don dhe të tjerët, ju nuk e doni dëshminë e Ilir Beqës. Ka një atje një kryesi, komisioni timor ka atje një kryesi, nga kryetarja, nën kryetari dhe sekretari, të cilët. Ju nuk do e pranoni. Atë që ne jemi zënë kaq herë kanë zgjidhur në 5 minuta të tre me njëri tjetrin. Pra ju nuk do e pranoni dëshminë e Ilir Beqës, po se janë të tjerë që kërkojnë. Nuk e ka zgjatur më fat edhe duam ne tani në. Nuk do të mbledheni më. Nuk do të mbledheni. Kjo ishte kërkesa, tani hajde ta shikosh juridikisht ne si juristë. Ta marrësh nga ana tjetër, nëse do të na jepet mundësia edhe ky raport ja do të jetë apo jo në përputhje me legjislacionin për komisionet hetimore për t'ia depozituar parlamentit. Pra ne jemi akoma në një ngërç tjetër juridik që do interpretim. Dhe sa herë që i ka kërkesë për interpretim, ne jemi kemi hyrë në një ngërç parlamentar sa e kemi çur deri në fund mandatit. Pra ky komision ka vetëm një gjë, të paktën edhe nëse për çka ndodhi dhe për gjithë ato dokumentacion që keni kimi mbledhë, gjithë ato fakteve që na është dash të bëjnë publike, duke mos pasur mundësi për të pyetur dëshmitarët kyç, se pjesa më e madhe dokumentacion që kemi përfaqësuar dje ne që kemi nxjerr dhe e bërë publike dje kanë qenë zonjë Zvil Manushit lidhur me kushtetarët e Çekapit. Vetëm 8 mujorshin e parë janë dhënë 200.000 analiza të cilat nuk janë kryer, por të cilat është paguar koncesionari okay, pra, që kur gjithë spitalet vuajnë për të bërë analiza. Pra, që ta pjesën, dështoj Komisioni Hetimor Parlamentar Komisioni i Shëndetësisë për... Komisioni është bllokuar nga mazhoranca, duke mos i dhënë mundësi bllokuar nga mazhoranca. Tani, ndërkohë me fort. Po tani a kemi kryeministrin në Shqipëri? Publiku çfarë do të thoni zoti Koreshi? Publiku çfarë? Në Shqipëri ka rënë rendi kushtetues. Publiku nuk i kupton këto ngërçje juridike. Është populli thjesht ai që ju ndjek ka 2 ditë aty, që ju ndjek dhe thot publiku me të drejtë. Por e keni kaq kohë që kërkoni dëshminë e këtij njeriu që keni akuzuar dhe publikisht edhe jo publikisht. E keni aty dhe e lini koridoreve, nuk e lejoni të dëshmoj. Ose të bëj deklarimin e vetë dhe ti përgjigjet pyetjeve që ju do të kishit. Ora, edhe një herë, i vetmi mekanizëm që ka opozita për të kontrolluar mazhorancën dhe ekzekutivin, se jo mazhorancën, por ekzekutivin, është nëpërmjet komisionit të morash vetëm. Sa të besueshëm bëheni ju për publikun, zoti Koreshi? Po kërkojmë ramë dhe s'po vjen, s'po vjen as parlament. Shkon në asnjë vend botës, me që jemi të gjithë këtu dhe që ndjekim, nuk bën vaki që thritet kryeministri interpelancë në mocion, në komision dhe nuk përgjigjet. Nuk bën vaki, do kishte rënë qeveria dhe kryeministri në çdo vend tjetër të botës, nuk bën vaki, nuk ka ndodhur në një mund të kishte rënë, mund të kishte rënë qeveria nëse opozita do të kishte qenë fort, thot pra populli. Thot pra populli. Më ky di se ka e ka e se ka baçën e vet, në një ditë gjithë punëtorë jo sigurisht. Është strategjia e duhur që ndjek opozita? Po tash edhe sigurt ta kem strategjinë e duhur të opozitës, jam bërë aq inteligjenca nuk e jap më falas. Duhet ma paguajnë shumë shtrenjtë, a kupton? Kështu që ma kurse këtë pjesën që t'ja jap gjatë kohës kur të fillojnë të lirën. Kë fajsoni ju për dështimin ose blokimin e Komisionit Hetimor Parlamentar të Shëndetësisë? Unë nuk fajsoj